saj mrekullueshëm është Zoti. I lartësuar në fuqi, I madhërisëm mbi të gjithë. Qiej tregojnë lavdinë e Perëndisë. Lupa qiellore shpall veprën e duarve të tij. Njëra ditë I flet tjetrës, dhe një natë I tregon tjetrës. Kur Perëndia krijoi gjithësinë, krijoi edhe tokën. Ai e bëri njeriu nga pluhuri I tokës dhe I dha frymë jetë. Kështu në fillim, ata e respektonin dhe e nderonin Zotin, dhe ishin në harmoni me të. Perëndia I dashurisë e krijoi burrin dhe gruan të ngjashëm me veten për të patur miqësi me të. Kjo zgjati deri atë ditë kur djalli e tundoi gruan për të ngrënë frutin e ndaluar. Ajo I dha frutin edhe burrit, I cili bëri të njëjtën gjë. Në këtë mënyrë, njeriu I u kundërvu Perëndisë dhe shkoi në rrugën e tij. Por shkak të këtij mëkati Njeriu u nda nga Perëndia dhe u nxor jashtë kopshtit të Edenit. Por Zoti ende e donte njeriu. Ai nuk ishte dashur kurrë që të ndahej nga krijesat e tij. Megjithatë, si mund të ishte Perëndia I shejtë dhe burimi I drejtësisë së përsosur nëse nuk gjikonte njerëzimin për mëkatin e tij? Në librin e tij të shenjtë, Perëndia shfaq planin që ka për të shpëtuar botën nga gjikimi. Abrahami ishte njëri nga të parët që pa shpalosjen e këtij plani. Abrahami ishte njëri I drejtë, dhe Perëndia I premtoi ta bekonte dhe t'i bënte pasardhësit e tij të shumtë, si rëra e detit dhe si yjet e qiellit. Për ta vënë në provë bindjen e tij, Perëndia I tha Abrahamit të flijonte birin e tij. Abrahami I besoi Perëndisë dhe kërkoi t'i bindej atij. Kur ngriti fikën për të vrarë të birin, engjëlli I Zotit e ndaloi. Ai e pa që Abrahami kishte besim tek Perëndia dhe ishte I gatshëm t'i bindej atij. Pastaj Abrahami pa një dash që ishin ngatruar brirët në një kaqub dhe ai flijoi dashin si sakrificë për Zotin në vend të të birit. Kështu Perëndia I tregoi Abrahamit se një qinj ose një kafshë ngjashme do të therej për të shlyer për disa kohë mëkatin, derisa Perëndia të siguronte sakrificën e tij përfundimtare për mëkatet e njerëzimit. Në qoftë se mëkati e ndante njeriu nga Perëndia, sakrifica do ta lidhte njeriu me Perëndin. Shkrimet e shejta flasin për atë që do të vijë dhe do të jetë sakrifica përfundimtare për mëkatet e botës. Ashtu si dashi zuri venin e birit të Abrahamit,
Po kështu edhe ky do të vi të zër vendin e njeriut, që njeriu të mund të falet. Disa thonë se ky është Mesia, që do të vi dhe do të pajtoj për sëri botën me perenin një herë e për gjithmonë. Profetët parashikuan shumë gjëra për Mesin qindra vjet para se ai të vinte. Profeti Isaia parashikoi se lindja e tij do të ishte një mrekulli. Një e virgjër do të lindte një djalë që do të quhej në kuptimin shpirtëror biri i Perëndis. Profeti Mikea parashikoi se Mesia do të lindte në Betlehem. Ndërsa profeti Zakaria parashikoi hyrjen e tij në Jeruzalem hipur mbi gomar dhe tradhtin që i bëri Juda, një nga nxënësit e tij. Isaia profetizoi se çfarë do të bënte Mesia kur të vinte. I vajosur i Zotit do t'u shpall lajmin e mirë të varfërve. Do të lidh plagën e atyre që e kanë zemrën të thyer. Do të shpall çlirimin për të robëruarit dhe do të shpall kohën kur Zoti do të shpëtoj popullin e tij. Pra cili ishte Mesia? Në shekullin e parë erdhi një profet që quhej Jezus. Disa menduan se ai ishte profeti për cilin ishte folur. A është vallë kështu? A e përmushi jeta e tij atë që ishte parashikuar për të? A ishte Jezusi më shumë se profet? Ajo që vijon është historia e tij, e bazuar në rrëfimet e dëshmitarve okular, ashtu si që shkruhet në shkrimet e shejta. Një aktor luan në rolin e Jezusit. Megjithse asnjë aktor nuk është idei për një rol të tillë, kjo është bërë që të mund të kuptojmë dhe të përfitojmë nga jeta e Jezusit. Po të dërgoj i dashur Teofil një përmbledhje të saktë të ndodhive që rrodhen në ne, që ti të mund të mësosh të vërtetën e pastër për çdo gjë. Në kohën kur Qezar Augusti ishte perandori Romës dhe Herodi i madh mreti Judes, Perëndia dërgoi engjëll Gabrielin të takonte një virgjëresh në qytetin e Nazaretit. Atë e quonin Mari. Mos u trem, Mari. Zotit ka nderuar. Ti do të mbethesh shtatzën dhe do të lindësh një djalë dhe do të quash Jezu. Si është e mundur? Unë jam e virgjër. Shpirti i shenjtë do të vijë tek ty dhe fëmija i shenjtë do të quhet biri i lartit Zot. Mbretëria e tij do të ketë kurfund. Dhe Maria shkoi në qytet të Judes për të vizituar të kushërirën Elizabetën, e cila mrekullisht që gjithashtu shtatzën. Elizabet, Marie, kushërira Marie. Ti e me bekuar e të gjitha grave, dhe i bekuar është foshnja që ti do të lindësh. Sa po i dëgjova zërin, foshnja në bark, lëviz nga gëzimi. Shpirti im lartëson në Zotin, dhe zemra ime i gëzohet shpëtimtarit tim. Tani e tutje të gjithë breza do të më quajnë të bekuar. Mësoni ju Nazaretas, se me urdhër të Qezar Augustit do të bëhet regjistrimi i popullsisë në tokat e Galiles dhe Judes. Meshkujt duhet të regjistrohen në vendet e lindjes të të parëve të tyre. Do të kemi një vend që të punosh, Mari.
dhe Maria shkojnë në Betlehem të Judes për të regjistruar me të fejuarin Jozefin. Por në Betlehem nuk kishte vend për ta, dhe vetë një streh që mundën të gjejnë ishte një stall e thjeshtë. Ishin disa bari në ato anë që poruanin dhënë të tyre në kohën që u shfaqi engjëlli i Perëndis dhe lavdia e Zotit ndriçoi mbi ta. Sot në qytetin e Davidit lindi shpëtimtari juaj, Krishti Zoti. Barit nxituan të shohin foshnjën e porsalindur në grazht dhe ishin të parët që hapen lajmin e mirë ose u ngjillin për nënën e virgjër dhe lindjen e shpëtimtarit. Pas një jave kur erdhi koha që foshnja të rrethpritej, atë e quajtën Jezu dhe Jozefi me Marin e morën foshnjën në Jeruzalem për t'ja paraqitur Zotit. Në tempull ishte një burr i drejtë e shpirt mirë, të cilit shpirti i shejt i kishte premtuar se nuk do të vdiste pa parë më parë Krishtin. Ai quhej Simon. O Zot, lejo e shërbëtorin tënd të ndahet në paqe sipas fjalës tënde. Me këtë sy unë pa shpëtimin tënd, vetë Zoti e zgjodhi këtë fëmijë. Qofshi të dy të bekuar. Pas i plotësuan të gjitha detyrimet, si pas ligjit të Mojsiut, ata e lanë Jeruzalemin dhe u këthyrën në Nazaret. Kur Jezu ishte 12 vjeç, Jozefi dhe Maria e morën atë në Jeruzalem për të festuar Pashkët. Ata u nisën për në shtëpi me mendje se djali ishte me ta, por Jezu i mbeti pas. U kthyen në qytet dhe filluan ta kërkojnë. Ditën e tretë e gjetën në tempull, ulur bashkë me pleqësinë dhe dietarët. I kujt është ky fëmijë që bën të tilla pyetje? Është nga Nazareti. Kujtonim se e kishim me vete. Ju lutem, faleni për zellin e tij. Kushdo që e dëgjoi, u mahnit. Bir, pse e bëre këtë? S'lam vend pa të kërkuar me të tat. Më bëre merak. E pse më kërkohet? A nuk e dini se unë duhet të merrem me punë të atit tim? Dhe u kthye në Nazaret, u burrërua e u poq, në të mirë të Zotit dhe të njeriut. Ishte viti i 15 i sunimit të paranor Tiberiusit. Poncius Pilati ishte guvernatori i Judes, Herodi sunimtari i Galiles dhe Anasi me Kajfon kryprifrin. Në shkretir Gjonit i erdi fjala e Perëndis dhe e broli gjithë Jordanin duke predikuar pagëzimin e pendesës dhe faljen e mëkateve. Largohuni nga mëkatet, pagëzohuni dhe Zoti do t'ua falë mëkatet. Si që shkruhet në librin e profet Isais, dikush po thret në shkretëtir, përgatit një rrugën për Zotin. Hap një rrugë të drejt që të vi ai. Çdo lugin duhet të mbushet dhe të rafshohen kodra e male.
rrugët me kthesha duhen drejtuar, dhe të përpjeta duhen zbutur, dhe njerëzimi do të shoh shpëtimin e Zotit. Çfarë duhet bërë? Vërtet, ç'duhet të bëjmë? Ju lëmsh në përkash. Ç'kërkon nga ne të bëjmë? Na thuaj ç'rrug të marrim. Kush ka dy këmish, le t'ja dhuroj njërën ati që s'ka. Dhe ai që ka të haj, të ndaj me të tjerët. Mësues, ne jemi taksidar. Na thoni ç'të bëjmë. Berni aq sa thot ligji. Po ne çfarë? Çfarë duhet bëjmë? Mos i merrni njeriu para me forcë. Mos paditni njeri më kot. Kënaquni me sa fitoni. Na thuaj, a jeti Krishti? Unë ju pagëzoj me ujë, por po vjen dikush që e shumë më i madh se unë. Unë si jam ideja s'ti zgjidh këpucët ati. Ai do t'ju pagëzoj me shpirtin e shenjtë dhe zjarrë. Ai ka një lopatë që shin dhe mbledh grurin në hambarin e tij. Shpirti i shenjt zbriti mbi Jezuin me shëmbëlltyrën e një plumbi. Nga qielli u dëgjua një zë: ti je biri im i dashur, me ty jam i kënaqur. Kur Jezu i filloi punën e tij, ishte rreth 30 vjeç. Ai u kthye nga Jordania i mbushur me shpirtin shejt që i priu në shkretir, ku djalli e tundoi për 40 ditë. Gjithat kohë nuk hëngri gjë. Djalli i tha atij: në qoftë se je biri Perëndis, bëje këtë gurë të kthehet në bukë. Është shkruar që njeriu nuk jeton vetëm nga buka, por nga çdo fjalë e Zotit. Pastaj djalli e mori dhe për një çast i tregoi gjithë mbretëritë e botës. Do të jap gjithë këtë pushtet e pasuri. Ato më përkasin mua dhe mund t'ja jap cilit do që dua. Të gjitha do t'i kesh nëse më adhuron mua. Është shkruar, ti do t'adhurosh Zotin tënd dhe vetëm atij do t'i shërbesh. Pastaj djalli e qoi në Jeruzalem dhe e vendosi në majën e tempullit. Po ti je biri i Zotit, hidhu që këtu. Shkrimi thot: Zoti do të urdhërojë angjëjt e tij që të kujdesen për ty. Thuhet se ata do të të mbajnë në krah dhe ti s'do të vritesh. Shkrimi thot: mos e ver në provë Perëndin tënd. Thank you.
dhe ai shkoi në Nazaret, atje ku ishte rritur. Si jeni? Shumë mirë. Të shtunën si gjithnjë vajti në sinagogë. Atje u thirrë të lexonte pjesë nga profeti Isai. Shpirti I Zotit është mbi mua. Ai më zgjodhi të sjell lajmin e mirë të varfërave. Ai më dërgoi të shpallë çlirim I robërve dhe të kthej dritën të verbërve. Të çliroj ata që shtypen dhe të shpallë se ka ardhur koha që Zoti do të shpëtojë popullin e tij. Flet mirë. Kjo pjesë e shkrimit u vërtetua sot, si kundre dëgjuat. U vërtetua? Se vetëm Mesia mund të përmbush këtë premtim. Nga ta dim. Pa dyshim ju do të më përmendni proverbin. O mjek, shëroje vetëm. Pastaj do të më thuash, bëj në qytetin tënd ato gjëra që ke bërë në Kapernaum. Të gjomni, asnjë profet nuk mirë pritet në vëndin e ti. Me këto fjalë Jezui, provoj se ai që Mesia, I zgjedhur I Zotit për të shpëtuar popullin e tij, por që futët se pranuan atë si Mesi. Ata deshën ta hidhnin nga shkëmbi, por ai qau mes turmës. Vazhdoi rrugën. Dhe më rritin në Kapernaum, një qytet I Galilesë. Pushtimi rëmak në vend dhihej kudo, dhe njerëzit pristin me padurim Mesin për të shliruar ata nga tirania. Paqja qoftë me ju. Dhe me ty, Zot. A më mban barka, Simon? Pse jo? Mos ka ndërmend të shkoj. Na trego, na trego. Na thuaj. Jezu, na fol. Njëherë dy burra shkuan në tempull për të falur. Njeri që e farise dhe tjetri taksidar. Fariseu veçua më njërën dhe filloj të lutej. Të faleminderit Zot që s'jam lakmitar, arbut e imoral, si gjithë të tjerët. Të faleminderit që s'jam si ai taksidari atë tej. Agjeroj dy herë në javë dhe juve ju jap të dhjetën. Por taksidari që ndronte larg dhe asë ngrinte syt nga qiell. Por godiste I gjoksin dhe thoshte, Zot, mëshirë për mëkatarin. Taksidari dhe jo fariseu ishte I drejt me Zotin kur u kthye në shtëpi. Ai që mburret pa tjetër do të turpërohet. Ndërsa I përuluri do të lartësohet. Shtyje barkën më tej drejt thellësisë. Pastaj bashkë me shokët hidhin rrjetat për peshë. Oh, mësues, u lodhëm të rnatën për skapëm gjë.
Mirë atëherë. Unë po hedhë rjetat. Jakov, gjëmë! Jakov, gjëmë! Afroni lundrën dhe në ndimoni! Shpejt! S'mundemi, jemi të zënë! Mjaft me kaq. Na mjafton. Largohu për me, Zot. Unë jam më katar. Mos u trëmni, që sot ju do të zini njerës. Eja një tekun, dëgjom një fjalet dhe do të keni jetë. Kërkojeni Zotin kur e gjeni, thirreni kur është pranë, i ligu të braktisë rrugën e ti, dhe i padrejti mendimet e ti, të kthehet tek Zoti, dhe ai do të ketë dëmshuri, dhe do të falë, do të ikni me gëzim, dhe paqja do të prijë. Po vjen, ja ku është, shikoni. Jezus, Jezus, të lutem, shpëto ma vajzën e vetme. O Zot, kim shirë, është vetëm 12 vjetë dhe po vdes. Të lutem, eja me mua. Jahir, më vjen keq. Jezus! Vajzat ka vdekur, mosu mundo më kotë mësuesin. Mosu trëmp, vetëm beso dhe ajo do të shërohet. Mos jaj, ajo s'ka vdekur, vetëm për fleje. Vajz, grihu. Jepini diqka. Taj, asë një fjallë njëri u për këto. Më pasa i pa një taksidar me emrin Matej Levi, që ullur të kdera më lidhë të taksen e doganës. Ndihni.
Jezui u ngjit në kodër për të lutur, dhe gjithë natën ju lut Zotit. Kur zbardhi, a i përshneti të 12-et dhe i quajti apostull. Simonin, që e quajti Pjetër. Andrean, të vllajin. Jakovin. Dhe Joani. Filipin. Dhe Bartolomeo. Mateun. Dhe Tomën. Jakovin, të birin Alfeu. Simonin që e quajti Zelotas. Dhe Judën, të vllajnë e Jakovit. Dhe Judi Iskariotin, tradhtarin. Lumi ju të varfër, e juaj është mbretëria e Zotit. Lumi ju të rritur, sepse do të ngopeni. Lumi ju që qani, sepse do të qeshni. Lumi ju kur ju urrejnë, poshtërojnë dhe ndëshkojnë, dhe ju thonë se jenë të ligjë për shkak të birit njeriut, gëzoni kur ndodhë kështu, dhe hidhi vale, sepse që shpërblimi madhë ju pret në qiell. Kështu bën edhe etrit e tyre me profetët. Gjashtë mëdhjet, shtatë mëdhjet, tetë mëdhjet, nëndë mëdhjet, njëzet, nuk kam shumë. Qëto të thot kjo, s'kam ma? Njerë ti që e i pasur të ashti, ti që e kalon jetën leht. A i nuk do pasuri, do t'jeti marë. Mirë ti që qesh të ashti, sepse do qash dhe mbash zi. Sa keq kur të gjithë ju lëvdojnë. Edhe të parët flisin mirë për profetet e rrem. Dëgjojmë një mirë. Duaj një armiq tuaj. Bëju një mirë atyre që ju urrejnë. Bekoj një ata që ju mallkojnë. Dhe lutu një për ata që nuk ju besojnë. Po ju goditën një rëfaqje. Kthejnë dhe tjetër. Dhe po që e se dykush ju merë palton, jepni ati dhe këmishën. Jepni gjithkuj që liv nga ju. Dhe nëse dykush merë qëtejotja, mos kërkotë ta kthej. Bëj për të tjerët, ata që do të deshe të bëni për ty. Nëse doni vetëm ata që ju duan, përse prisni bekim? Edhe mëkatarët të duan ata që i duan. Nëse u bëni mirë vetëm atyre që ju bëjnë mirë, përse prisni bekim? Edhe mëkatarët e bëjnë këtë. Si mund të prek ata? Si mund t'i flasë? E pështirë.
Jo. Duajin armiqt. Bëjuni mirë dhe jepni hua pa kusht kthimi. Dhe atëherë ju do të shpërbleheni, se do të jeni bijtë e më të lartit të Zot. Ai është i mirë ndaj bukushkalit dhe të ligut. Jeni të mëshirshëm, ashtu siç është edhe ati juaj. Na shpëto, Jezus! Mos gjykoni dhe nuk do të gjykojeni. Mos dënoni dhe nuk do të dënojeni. Falni dhe do të jeni të falur. Na pri në rrugën tënde, o Zot! Jepni dhe do të jepet. Sepse aq sa jep, aq dhe do të marrësh. I verbëri nuk mund t'i prijë njeriu. Po e bëri këtë, të dy do të bie në grop. Përse vë realën në syrin e vllajt dhe nuk shikon traun në syrin tënd? Na prijo, mësus. Tani na duhër, Zot. Lumë ajo nën që të lindi dhe të rriti ty. Të lumë të rjen ata këtë gjojnë dhe i bindin fjallës e Zotit. Të doja ta njëja këtë njëri. Mas valla i është Mesia? Ky farize e ftoi Jezuin për darkë, dhe Jezu i shkoi në shtëpi dhe ul të haj. Hajde fëmijë, largohuni, më dëgjoni. Hajde shkoni tani dhe rëmuj ben me sa mundin. Çdo e jo këtu? Nuk e di. Ishte ky njeri vërtet profet, do ta dinte se cilën grua po prek. Do ta dinte që jetë më katare bën ajo. Unë e di se cila është Simon. Po të them diçka. Njëherë dy veta ishin në borxh te një falexhi. Njëri detyroi 500 moneda dhe tjetri 50. Asnjëri s'mund ta lante borxhin. Ai i shleu borxhin të dyve. Cili do ta doja të më shumë? Mendoj se do tjetë aji të cilët ju falen më shumë para. Në regull. E shek të grua. Të erda në shtëpi, por së më dhe ujë për të larë këmbët. Ndërsa jo mi lau me lot e mi fshi me flokët e saj. Ti nuk më prite me pothje. Ndërsa jo së pushon së puthuri këmbët e mija. Ti nuk më dhe vaj për kokën. Ndërsa jo mi leu këmbët me parfum. Po ta them, se dashuria që ajo po shfaq provon se janë falur mëkatet. Kushdo që i falet pak, të pak të ka dashurin. Mëkatet janë falur. Besimi i të shpëtoj, shkon paq. Un Jezu i mori udhën duke u mësuar lajmin e mirë të mbretërisë së Zotit. Shkuan me të 12 apostujt dhe disa gratë shëruara nga shpirtrat e këqij. Maria, që quhej Madalena. Joana, i shoqi i cilës kuza ishte obortar tek Herodi. Dhe Suzana.
Por Herodi, sundimtari romak i Galiles, e kishë burgosur gjën pakzorin, sepse ai kishte dënuar martesën e tij me të kunatën. Ha, kur mbritëm tek porta e Nainit, një kortesh po dilte prende. I vdekuri ishte i biri vetëm një vejushe. Jezu e pa dhe i theri në zemër për të. Ai preku qefinin dhe tha, djalosh, ngriu po të them. Atëhere, i vdekuri u ngrit, dhe Jezu ja ktheu nënës të ti. Pyetini atë, thuajini, a jeti ai që Gjoni tha se do të vinte? Apo duhet presim dikët tjetër? Mësus, mësus, Gjon Pakzori na dërgoj të të pysnin, nëse ti e i që do të vinte, apo do të prisim dikët tjetër? Shkoni dhe të tërgojnë Gjonit ato kipate dhe gjuhët. I verbri po sheh, i qali po ecën, sa të lumtur janë ata që së dyshojnë për mua. Të lutem më ngri. Po tashi, a mund të shohësh? Unë e shoh Jezusin. Bujku doli për të mbjellë. Ndërsa i the farën, cako kraran rrugë dhe u shkelën. Ndërsa zojt e qielit po qukitnin. Cako kraran zalisht dhe kur mbin ato than se nuk ishte fare lagështi. Ca të tjera ran mes gjëmbash, të cilat u amorën në frymën dhe disa fara. Ran në tokë të mirë, e bimë të rritën edhe mbajtë në kokra, i qinë se cila. Mësues, përse flet me shëmbëll tyra sa heri e para turmës? Ju i dini të fshetat e mbretërisë Zotit. Të tjerëve t'ju jepen me shëmbëll tyra, që t'i shojnë, por mos t'i kuptojnë, t'i digjojnë, por mos t'i kuptojnë. Ky është kuptimi i shëmbëlltyrës. Fara, është fjale e Zotit. Fara që ranë gjatë rrugës për ata që dëgjojnë. Për djali vjen, u a shkëput fjale nga zemrat që të largojnë nga besimi dhe shpëtimi. Fara të ranë zalishti janë për ata që dëgjojnë lajmin dhe kënaqen nga i, por ato s'kanë rënjë, ato besojnë vetëm përkohësisht, dhe kur vjen koha e provës, ato rëzojnë. Fara të ranë për ferra janë për ata që dëgjojnë, por të lashe, kamja dhe kënaqësitë e jetës u azen frymën, frytet e tyre spiqen kur. Fara të ranë në tokë pjellore, janë për ata që e dëgjojnë lajmi dhe e mbajnë me zemër të pastër e të bindur. Ata kam ngulin derisa të japin frut. Asnjëri nuk e ndes kandilin për ta mbuluar, ose vënën në shtrat. Jo, ai e vendos atje ku duhet, që njerëzit të shohin dritën kur të hyjnë. Çdo gjë e fshehur do të dalë në dritë, dhe çdo gjë e mbuluar do të gjendet dhe nxirret në dritë. Kujdes për mënyrën se si dëgjoni, sepse cili do që ka do t'i jepet më shumë, dhe ati që s'ka do t'i merren dhe ato pak gjëra që mendon se ai ka. Mësues, nana dhe vlezërit e tu janë jashtë dhe duan t'akojnë. Njerëzit e mi janë ata që dëgjojnë dhe i bindin fjalë së Zotit.
Një ditë Jezu i hipi në një bark me apostujt e tij dhe u tha: "Ejani të shkojmë ata në liqenit." Dhe ndërsa po lundronin, ai ra në gjumë. Besimi juaj. Dhe lundruan për në Gedar, që është matan liqenit të Galiles. Jezus, biri më të larti, Zot. Shfar do nga unë? Të lutëm mos, më ndëshko. Si ke emrin? Ushtar, të lutëm i Zot. Mos, na hidhnu më nërë. Në lërë të futemi në tufën e terrave. Ej, theuni! Dal! Dal! Dhe djaj dole nga njeriu, theuni! Dhe hynë të kdera. Largohu që këtej. Ej, magjistar, naler. Largohu nga kjo vënd. Naler. Largohu që këtej. Do të ndjek ku do që të shkosh. Lërm, të të vim e ty. Shko në shpi, e thua ju që bëri Zoti për ty. Jezu dhe apostujt e ti u kthyen në Betsajdë. Shumë njerëz e morën vesh dhe e ndoqën pas. Pas dite vonë, Pietri tha: Mësus,
Largoj njerëzit që të mund të shkojnë të gjitha fshatrat për rreth për të gjetur ushqime stre. Ky vend është i vetmuar. Jepi ti vetë diçka për të ngrënë. Kaq kemi, vetëm 5 bukë dhe 2 peshë. I bekuar qofsh o Zoti ynë, mbreti gjithësisë, ti që na je bukë nga toka. Kjo është mrekulli. E pa besush. Kush jam unë si pas tyre? Disa thonë se e gjon pak zori. Të tjera të marin për Elian. Dhe sa thonë se e një profeti dikurshëm, i këthyër në jetë. Po ti që mendon, cili jam unë? Ti je Mesia. Mos i thoni gjë njeriu. Biri njeriu duhet të vuaj dhe të mohohet. Do të dënohet me vdekje, por pas 3 ditësh ai të ngjallet së vdekuri. Do të vi njëri me mua. Unë do të vi me ju, mësues. Por së pari, të shkoj të ndahem me të afërmit e familjes. Cili do që nisë leroj dhe pastaj shef pas, nuk është për mbretërinë e Zotit. Ai që do të vi me mua duhet të mbahoj veten. Të marrë kryqin e tij çdo ditë dhe të më ndjek. Sepse kushdo që do të shpëtoj jetën e vet do ta humbasat. Dhe ai që do ta humbas për hirin tim, do ta shpëtoj. Çvler ka apo një njeri si kur të fitoj botën e ti e të humba shpirtin e ti. Po që së dikujt i vjen turp nga unë dhe mësimet e mia. Dhe biri njeriu do të turpërohet me të kur të vinë në lavdin e ti. Në lavdin e atit dhe shpirtit shenjt. Ju siguroj se disa nga këta këtu nuk do të vdesin pa parë mbretërinë e Zotit. Pastaj Jezui, Gjoni, Jakovi dhe Pietri ju ngjitën kodrës për të lutur.
Ndërsa ai po lutej, fytyra i mori një pamje tjetër dhe rrobat i vezullonin nga bardhësia. Befas dy burra po bisedonin me të, ishin Mojsiu dhe Elia që shfaqeshin me një lavdi qiellore. Ti do të përmbushësh qëllimin e Zotit. Ti do të vdesësh në Jeruzalem. Dërsa po largoheshin, Pietri i fliste jezuit. Mësues, sa mirë që jemi këtu. Të ngrejmë tri çadra. Një për ty, një për Mojsiun. Në këtë kohë? Dhe një për Elian. Një re vjen e i mulon ata, dhe apostlit u trembën. Një zë erdhi nga reja që thoshte, ky është biri im, i zgjedhur im. Mësues, mësues, të lutem shikoj e ti mbirë, të lutem ndihmoje. Është biri im i vetëm, i kërkova apostujve të edhe bëjnë djajtë, por ata nuk mundën. O fisi pa fe dhe i prishur, deri kur do të rri me ju duke ju duruar? Cile djalin këtu? Edhe fytyra i shëruar. Që mrekulli. Sona si të lutemi, ashtu si gjoni pasuesit e ti. Kur të luteni, thoni, aty ynë që jeni qiell, u shenjtërofte emri yt, e ardhë mbretëria jote, u bëft vullneti yt si në qiell ashtu dhe në tokë, falë na bukun tonë të përditshmi, dhe shpëtona nga mëkatet, ashtu si dhe ne do t'ua falim fajtorve tanë, mos na shpjerë mëngasje, por shpëtona nga e liga. Lypni dhe do të jepet, kërkoni dhe do të gjeni, trokisni dhe do të hapet, sepse kushdo që lyp do të marrë, ai që kërkon do të gjej, dhe dera do të hapet për atë që troket. Cili nga ju që është prind do të jepte të birit, gjarëpërin në vënd të peshkur, apo akrepin kur i kërkon vezën. Sa do të liqë të jeni, ju do të jepni gjërat mira fëmijëve tuaj.
Aq më tepër pra, ati qellor do t'u japë shpirtin e shenjtë atyre që kërkojnë. Unë ju them, të mos vërsim mendjen sa jeni gjallë çfarë do të hani. As çfarë do të vishni. Sepse jeta vlen më shumë se të ngrënët dhe trupi më shumë se rrobat. Shikoni korbat. Ata as mbjellin, as korrin, s'kan plevica dhe as ambar. Por Zoti ju shen. Dhe sa më të vlefshëm jeni ju se zogj. Kush nga ju, sa do me zell qoftë, mund të zgjatë jetën e tij. Kur s'bëni dot një gjë kaq të vogël, përse shqetësoheni për të tjerat? Shikoni si rriten zambakët. Ata as punojnë dhe as thurin. Por edhe Solomoni i lavdishëm nuk mundi të vishej si ata. Kur Zoti kujdesohet për barin që nesër do të hidhet në zjarr, aq më shumë do të kujdeset ai për ty, që beson shumë pak. Na e shto besimin. Po të kishit besim sa fare e sinapit, atëherë mund t'i thoshit këtij manit: shkullu nga rrënjët dhe shkoj mbyllu në detë, dhe ai do të bindej. Sigurisht që ka të ndime për mëkate, por mirë ai që e të ndonë tjetëri. Më mirë për të lidhë një gurë në qafë dhe të hidhet në detë, se sa të bëjtë të tjerët që të mëkatojnë. Si është mbretëria e Zotit? Ja, si është. Njeri merë një kokër dhe e mbjellë në arën e ti. Bima rritet e betë pëmë. Degë dhe saj mbushen me qerë dhe zojshë. Nuk e kuptoj se ku e ka fjalën. Atëre po të them, përse ha e pi me taksidar dhe me katar të tjerë? Të shëndetshmit nuk kanë nevojë për mjek, vetëm të smurët kërkojnë. S'ka marrë të kërkoj pendim për të ndershmit, por për më katarët. Tregona për stripën, mbretëre. Ka ndonjë gjë tjetër? Mosu të rëmanare, se ati juaj këna që të japë mbretërin. Shisti qkini dhe jepë një parat të varfërve. Gjeni kuleta që zgrisin dhe ruajni pasurin tuaj në qilë, ku nuk do të mbasë korë. As a i du të të sve në do të atje, dhe as molla si gërinë. Zemra juaj do të jetë ku është pasuria juaj. Grua, ti nuk je me smur. Shiko, shiko u shërua. Që mrekulli. Ajo u shërua, e janë i ta shihni. Lavdi, Zotit. 18 vjetë mbajti Zoti Rabi. Java ka 6 ditë për të punuar. E jeni në një nga këto ditë për të shuruar, dhe jo ditën e shtunë. Ju hipokrit, çdo njeri nga ju do të lëshonte kaunën si gomarin e ti nga vatha për t'i dhënë ujë të shtunën. Ja ku e kini para arsin e Abrahamit, që Satanaj e mbajti të lidhur për shumë vjetë. A nuk duhet shliruar të shtunën?
Po mësues i mirë, çfarë duhet bërë për të fituar jetën e përjetshme? Përse më quan të mirë? Asnjës është i mirë përveç Perëndis. Ti i di urdhrat. Mos shkel kurorën, mos bëj vrasë, mos akuzo njëri më kotë. Respekto nënën dhe baban tëndë. Që kur kam qenë i ri, unë gjithmoni kam zbatuar këto urdhra. Duhet të bëni edhe një gjë tjetër. Shisni gjithë shka keni dhe jepni aparat të varfëve. Dhe ju du të keni pasurin i qijel. E janë i prajmë ndihni. Po ne jemi tregtar, të pasur. Sa e vështirë për të pasurin të hyjë në mbretërinë e Zotit. Më lehtë mund të hyjë një gamilje në vrimën e gjilpërës se sa i pasurin në mbretërinë e qijelit. E kush mund të shpëtoj? Atë që nuk e bëjnë dot njerëzit e bën Perëndia. Po ku do të jetë vallë kjo mbretëria e Zotit? Mbretëria e Zotit nuk është aqja apur sa të shihet. Asnjë nuk do të thotë. Shiko, ja ti ose këtu është. Se mbretëria është brenda jush. Një ditë do të doni të shikni një nga ditët e imbirit të njerëzit, por nuk do të mundni. Si rrufeja që bie ndriçon tërë vendin anë mban, po ashtu do të jetë edhe biri i njeriu në ditën e tij. Por më parë ai duhet të vuajë dhe të poshtrohet nga njerëzit e sotëm. Është me lehtë të zhduket qielli dhe toka se sa të hiqet një shkronjë vetëm nga ligji. Shumë profetë e mbretër deshën të shohin atë që shihni ju dhe smundën. Të dëgjonin atë që dëgjoni ju dhe smundën. E ç'duhet t'i bëjmë? Çto në shkrimet? Si i shpjegoni ato? Duhet Perëndin me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë forcën edhe me gjithë mendjen. Duaj fqinjin tënd si veten. Në rregull. Bëjeni këtë dhe do të jetoni. Kush është fqinji im? Jo ata ushtarët. Po për Cezarin. Një herë një burr po zbriste nga Jeruzalemi për Jeriko. Disa kusarë sulmuan, e zhveshën dhe rrahën duke lënë gjysmë të vdekur. Ndodhi që një prift kaloi asaj rruge. Kur e pa burrin u hodh nga ana tjetër. Edhe një levitian shkoi andej. A je pat plagosur dhe pastaj u largua. Kaloi andej edhe një samiritan. A ju afrua burrit e pa dhe zemra ju mbush plot me keqardhje. Dhe i vajti te koka, i derdhi vaj dhe verë në plagë dhe ja lidhi. Pastaj i hipi në kafshën e tij dhe e shpuri te një han. Të nesërmen i dha xhiu 2 monedë argjendi dhe porositi të kujdesej për të. Kur të kthehemi tha, do të paguaj shpenzimet e tjera për të. Cili nga këta tre usuallë si fqinjta i burrit ju sulmua nga kusari? A ishi u tërguaj mirë për te. Bëj dhe ti ashtu. Lërini të vegjili këtë vinë të kunë dhe mos indaloni, se pra ta është mbretëria e Zotit. Dhe gjomë një qka ju themë. Kush nuk pranon mbretërin e Zotit si fëmija i vogël, a i kur nuk do të hinë të? Ai që mirëpret këtë fëmijë në emrin tim, më mirëpret mua. Dhe kush më mirëpret mua, mirëpret atë që më dërgoi. Sepse më i vogli mes jush është më i madhi. Ndo, si është puna? Jezu i Nazaretit, po kalon këtej. Jezus! Jezus! Jezus!
Davidit, ki mëshirë për mua. Që dëshëron të bëj për ty? Dua të shoh përsëri. Atëherë shi. Besimi ytë të shëroj. Oh, unë shoh. Oh, unë po shikoj. Unë shoh. Oh, sa Jezu i shkonte për Jeruzalem, ku do ndeshte turma njerëzish që i kërkonin të tregonte rrugën e shpëtimit dhe të mësonte më shumë për mbretërinë e Zotit. Ky njeri është me të vërtet profet. Zoti dhe mësuesi më shpëto. O, Zot, shpëtona, shpëtona! Lavdi Zotit! Zot, tregona rrugën e vërtet! Njerëzit filluan të pranojnë atë si Zot dhe si mësues. Në Jeriho që një taksidar me emrin Zakeos, ka që shumë donë të ajë të shihte Jezuin... A i është taksidari! ...sa që hipi në një pemë për të parë mbi turmë. Zbret, Zakeos, sepse duhet të qëndroj në shtëpinë tënde sot. Tek unë? Kush donë të trinte të kajin? Nga një Zakeus Jezuin. Të gjovni, u japë gjysëm në pasuris të varfre, dhe po të kemë mashtruar njeri, do të japë atyre katër fishin. Nuk më besohet që një taksidar të kthej taksat. E pamundur. Shpëtimi ka ardhur në këtë shtëpi, sepse ky njeri është vërtet pasardhës i Abrahamit, biri njeriu të erit të kërkoj dhe të shpëtoj të humburin. Joni, po shkojmë në Jeruzalem. Kushdo gjë që profetët shkruan për biri njeriu do të përmbushet. A i do të dorëzohet paganëve. Ata do të përqeshin, do të turpërojnë dhe përshtyjnë atë. Do të rrahin dhe do të vrasin. Por ditën e tretë, ai do ngjallet. Edhe pse e dinte se do të vrisnin për mëkatet e njerëzimit, ai u nis për Jeruzalem. Shumë njerëz u gëzuan kur e pan dhe e shpallën si mbretin e tyre. Mësues, urdhërojnë nxënësit të heshtin. Po ju them se po të heshtin ata, dhe vetë gurë do të fillojnë që të thrasin. Paqe, nderë, shëndet! Jezu ju afrua Jeruzalemit
dhe kur e pa, qau për të. A vetëm, si kur sot atë dije u dhe në drejt paqes, që ti sa rritë të shosh. Do të vi dita kur armiqtë e tu, do të rrethojnë me mure, do të ngujojnë duke të goditur nga të gjitha anët. Përënda këtyre mureve, do të shkatërrojnë. Ti dhe bitë e tu, do të shkatërrojnë i kërëtësisht nga ta, sepse ju nuk e njohët kur kohën kur ju vizitojë Zotë. Tempulli i shenjtë në Jeruzalem u bë më shumë një qendër tregtie se sa një vend adhurimi. Pes, jasht, shtat, tet, nant, djet, njimdhjet, dymdhjet, tremdhjet, katërmdhjet, pesmdhjet, jashmdhjet, shtatëmdhjet, tetëmdhjet, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Shtëpia ime do t'jetë për luti, dërsa t'je ke këthyër i shqerë dhe kusarësh. A i përshkon nga kapësit e mija. Daleni, mos e lini. Prisni rojet. Kundërshtimi po rritej në mes krerëve politik dhe fetar, sepse njerëzit po shpallin Jezuin si mbret. E kuptoj se shumë njerëz e kanë shpallur atë mbret. Mbret? Mbret lypsarësh, lavirësh, kusarësh, ka patur dhe të tjerë. Vinë, qahen, luten, shkojnë dhe pastaj prap harrohen. Ki mendjen, pasusit e ti i shtohen nga ditë në ditë. A i admirohet nga njerëzit. Dhe mendon se i është mbret? Po të paralajmëroj, po që e sa i kërsnon paqen edhe mëtej, unë do të akuzoj. Do shta ka të drejt. Është koha për të ndeshur me Galileasi. Ndërkoha i sulmon dhe gjithë një më shumë grupin hipokrit të gjyqtarve dhe farisejnëve. Pasusit shtoheshin i disë qifutve. Por rritej edhe reagimi atyre që ai dënonte. Nërsa në tempull, Jezu i pa një vejusht të varfër t'i pëlloron të dy monelë. Së mund t'ja përsh më tepër. Dë gjomëni! Kjo vejusht e varfër dha më shumë se të tjerët. Të tjerët dha nga të pricat e pasurisë t'yre. Dërsa jo, edhe varfër si qështë, dha gjithë shka prej skamjes saj. Në thuaj, me qëfar të drejt i thua këtë gjera? Kusht a dha këtë të drejt? Po të bëj një pyetje. E drejta i gjonit për pagëzim erdhi nga Zoti apo nga njerëzit? E çfarë ti themi? Po të thoshim nga Zoti, ai do të shtonte atëherë. Pse se besoni gjonin? Dhe po ti themi njerëzve, do na mbyste turma me gur. Të gjithë janë të bindur se gjoni është profet. Ne nuk e dim se nga erdhi. Dhe asë nuk do të them se me qëtë drejt i bëj këto gjera. Njerë njëri, bodhë një vreshtë. Më pas u adha qira gjive dhe u largua për një kohë të gjatë. Kur erdhi koha për të mbledhur rusht, dërgoj sklavin e ti të kiragjit, për të marë pjesën e ti që i takonte.
por ata e rrahën sklavin dhe kthyen duar bosh. Ai dërgoi një sklav tjetër. Që legjinte rrahën dhe atë, e turpëruan dhe e kthyen pa gjë prej gjëje. Ai dërgoi të tretin. Por që legjinte plagosën dhe përzun. Dhe pronari tha me vete: "Çfarë të bëj? Do të dërgoj tim birë të dashur. Me siguri do ta respektojnë." Po kur ata e panë që ai vinte, i thanë njëri tjetrit: "Ky është biri pronarit. Ta vrasim dhe vreshti do të jetë yni." "Na trego më te." Pastaj e përzun nga vreshti. Dhe e vran. E çfarë duhet të bëj që raxhinjve ti zoti i vreshtit? Duhet të vi dhe ti vras ata dhe të jap vreshtit të tjerve. E që kuptim ka ky shkrim? Gurin që muratorët e hodhën te si pa vlerë, doli se qemi i vlefshëm nga të gjithë. Ai që bie mbi atë gur do të bëhet çop e çik. Dhe nëse ky gur i bie dikujt, do ta dërmoj për vdekje. Mësues, dim se sa thua dhe në mason është e drejtë. Dim që nuk i do titujt dhe rangjet, por do të vërtetën e vullnetit të Zotit për njeriu. Na thuaj, a shkeli ligji për ne po t'i paguajmë taksa perëndorit romak, apo jo? Ki mendjen, Zot, ky është kurth! Më jep një monedhë. Qemre fytyr kam bita! Qezarit! Jepi një Qezarit! Çka i takon Qezarit? E Zotit, ato që i takojnë Zotit. Çfarë thua për këtë? Dhe festa e bukës e ardhur u afrua. Ajo quhet festa e Pashkut. Dhe Jezui nisi për para Simonin, Pietrin dhe Gjonin për të përgatitur sofrën e Pashkut. Sa shumë kam dashur të hak të dark me ju për para se të vuaj. Po ju a them, kur s'do të hagje për para se t'jepet kuptimi plot në mbretërinë e Zotit? Qofsh bekuar, o Zoti ynë, mbreti i gjithësisë, që nëzirë fruta nga ardhije. Merë dhe një ndajeni mes jush, sepse unë nuk do të pi prej frutit sa gjërë sa të vi i mbretëria e Zotit. Bekuar qofsh o Zoti ynë, mbreti gjithësisë, që na jep bukë nga toka. Ky është trupi im që jepet për ju. Bëjeni këtë në kujtimin tim. Kjo kupë është testamenti i ri me gjakun tim, që derdhet për ju. Por dora, e ati që më tradhton është me mua në tryezë, po biri njeriu duhet të vdesi që ka vendosur Zoti, por mirë ai që e tradhton. E pa mundur. S'është e mundur. E pa mundur. Trego tradhtarin, Zotë. Mm.
Më i madhi mes jush duhet jetë si mi vogli. Prisi duhet jetë si shërbysi. Kush është më i madh? Ai që ulet haj, apo ai që shërben? Natyrisht ai që ulet haj. Por unë jam mes jush si ai që shërben. Ju ishit me mua në të gjitha cfilitjet e mia. Si kundrati im më dha të drejtën të sundoj, edhe unë do t'u jap juve të njëjtën të drejtë. Do të hani dhe do të pini në tryezën e mbretërisë sime. Dhe do të rrini në fron për të sunduar mbi 12 fiset e Izraelit. Atëherë s'ka tradhtar. Simon, shiko. Satanai donte të provonte për të ndarë të mirët nga të këqinjit, ashtu si bujku gruri nga egjra. Unë jam lutur për ty, Simon, që të kesh gjithmonë besim, dhe kur të kthesh tek unë, të forcosh vllazërin. Zot, jam gati të futem në burg me ty, dhe të vdes me ty atje. Dëgjo, Pjetër, gjeli s'ka për të kënduar për para se ti të kesh mohuar 3 herë se më njeh mua. Të mungoj i gjë kur të nisa për rrugë pa qese, pa thes, pa këpuc. Jo, as një gjë. Tani cili doj që ka qese e thes leti marë, dhe e që s'ka shpatë letë shesë robën e të blejatë. Të gjomni, në shkrimin e shenjë të thuet dhe atër adhitën mes mëkatarve, dhe që shkrua për mua po të dele vërtet. Shiko, ka dy shpata këtu, zotë. Mjaftojnë. Dhe këshilli i pleqve umlodh për të parë si të hishtin qafe Jezun. Më pas, djalli hyri tek Juda, i quajtur Iskariot, që ishte një nga të 12. Ai me pleqësin ngriti kurthin për Jezuin. Jezui iku nga Jeruzalemi për të lutur në malin e ullinjive. Lutuni që të mos bini në tundim. Juda Iskariot e tradhtoi Jezuin për 30 copë monedhë argjendi. Jezui e dinte se shpejt do të vdiste për mëkatet e njerëzimit. Dhe lutej, e lutej. O atë, po të lutem largoje këtë kupë nga unë. Me gjitha të u bëftë, vullneti ju të jojimi. Dhe nga qielli pa pritur u shfaq një engjëll për t'i dhënë fuqi. Djersa ati duke si capika gjaku që binin mi tokë. Se po flini. Grihuni dhe lutuni për të mos rënë në tundim.
Juda. Me të puthur apo e trathon birin e njeriut? Zot, a tu bie me shpata? Ejani, arrestojeni! Mjaf, ma! Një mrekulli. Atë duhet të vini të armatosur si kur tisha i dut. Çdo ditë qesh me ju në tempull dhe ju nuk tentuat më arrestonit. Por ju veproni kështu. Kur ju sëmdon forca e arsirës. Arrestojeni. Ruajeni mirë. Ushtarët e nëzorën dhe e talën si mretë të qifut. Ja një robë që panë mreti. Na thuaj, qdo të ndohë? Do në shpëtosh, madhëri. Do të në shpëtosh. Edhe ky ishte me Jezuin. Grua, unë nuk e njoh atë. I pash ata së bashku. Ulemi me nderim. Çfarë ndjen kur sheti ka nga poshtë? Ti e njëri prej tyre? Jo, nuk jam. Dyshim se ky ishte me Jezuin. Për më tepër ai ishte Galileas. Largo! Unë nuk kuptoj për çfarë po flisni. Jezui pa nga Pietri. Dhe Pietri t'ju kujtua që kishtë thënë Zoti ati. Para se të këndoj gjeli sot, do të më mohosh tri herë që më njerë. Zot, të lutemi, bëj si ka je, madhështisë dhe fuqisë të ndë. Zot, ti fale e tritan, kur unë ngritën kunder fjallës të ndë. Zot, u zëmbrove me ta, më kur nuk ish katrove. I shpëtove nga dashuria për ata dhe për hirë të besnikërisë dhe beslidhjes të ndë. Kusht të qëlloj? Gjeje? Profetizo, kusht do të godas? Daluni. Dalën në ju, them. Cilëni për para këshillit. Shko. Këshilli fetari pleqësis u mlodh për të pyetur Jezuin.
Në thuaj, a jeti Mesia? Po t'ju them, ju nuk do të besoni. Dhe po t'ju pyes për këtë, ju nuk do të më përgjigjeni. Që tani e tutje biri njeriu do të rrinë të djathtë të Perëndisë gjithfuqishëm. A je biri Perëndisë? Ju thoni që unë jam. Me shtë drejt flet a i kështu. Me shtë drejt a i flet kështu. A i shpajtor. Ne dëgjuam vetë atë se shta. Ta shpijem të këpilati. Po, ta heqim qafë. Ta heqim qafë. Lëviz. Dhe e quan për para Pilatit, më i egri nga të gjithë gjykatësit romak, përgjegjës për kryqëzimin e mira njerëzve. Ha, çfarë doni këtu, kaq herët në mëngjes? E kemi zënë duke mashtruar njerëzit. Ka shkaktuar trazira në tregun e tembullit. Çfarë dënimi meriton? Dënojeni. Nuk shon ndonjë shkak për ta dënuar, asnjë. E gjetëm në faj. Po thosh njerëzve të mos paguonin taksat perandorit. Dhe se ai që e Mesia, mbret. Mbret? Mos si e mbreti që i futve? Ju po thoni. Filloi në Galile dhe tani ka ardhur këtu. Në Galile? Mos është Galileas? Po që kështu, letë merret Herodi me të. Ai është këtu në Jeruzalem, apo jo? Çojeni Herodit! Për kë e mban veten? Cilët na quhe ti dishepuj? Shumë thonë se ti na bë kërke çuditëra. Bëj diçka për mua. Zotëri, ky po çorodit të gjithë njerëzit. E quan veten mbret. Ky njeri? Mbret? Madhëria juaj. Rriheni. Kthejeni te Pilati. A i bën ligjin. Ka bërë gjë për të merituar vdekjen. Do t'i jap ca kamzhik dhe do t'a liroj.
Ju jeni të detyruar të lironi pa tjetër dike në këtë ditë festive. Na liro. Barabën. Po, dhe na hiq qafe këtë. Po, na jep barabën. Të kryqëzohet! Po, kryqëzohet! Kryqëzohet! Ti, kryqëzohet! Çfarë po pret Pilati? Ai është Jezui! Pse më ndonë nga të? Gjitojni, ai është Mesia! Ata vazhduan të thrasin me sa zë kishin se Jezui duhet të kryqëzohej. Dhe Pilati e dënoi me vdekje Jezuin. A i liroj Barabën, atë që donin ata, i cili që burgosur për trazira dhe vrasje, dhe dorzoj Jezuin për të kryqëzohej. Rapsuni, rapa, ikni! Ergoni! Prapsuni! Prapa! Hajde, ikni! Kani vënd! Ikni! Ti, largo! Në vizë të thë! Qa unë kam? Qa unë kam? Ti, si të quaj? Simoni Cirinel, zotëri. Afrau këto. Pris militarët. Ej, ti mbaj. Jepi lëviz. Rapa. Rapa. Rizni, hapuni aty! Hapa! Rapsuni! Hajde! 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 Nga qajmë për ty, Zot. Pije këtë, ti. Pije, Zot. Gratë Jeruzalemit, mos jani për mua. Ju vajtoni për veten dhe fëmijë tuaj. Nëse gjërat të tila ndodhin, kur druri ishte njom, valë që do të ndodhë kur ajtë thajt. Zotit të ndimoft. Ne do të lutemi për ty. Lëviz! Prit, më shpejt! Hajde, më shpejt! Më shpejt! Shkoni! Ashtu, jepi! Më shpejt! Hajde! Më shpejt! Lëviz! Ec! E përpara! Thank you.
Vazhdoni! Fali, Zoti. Sepse nuk din çfarë bëjnë. Ai ka shpëtuar të tjerë. Le të shpëtoj veten tani. Po, shpëtoje veten nëse je Mesia. Po si, zbrit poshtë ka kryqi. Tregona një nga mrekullit e tua. Dhe Jezui u kryzua në mes të dy vjedhësve, si përmbushje e profecisë të bërë nga profetët qindra vjetë më parë. Kjo është robër zakonshme magjistari. Këtu, lëshoje. Jo, jo, mos e gris. Kam një mendim. Edhim short për të. Tre, ti djallë me fa. Shto të bësh me të ashti që e fitove? Mbi kokën e ti, ata vu një tabel ku thuaj. Ky është mbreti i qifutëve. Shpëtoje vetëm po qesë e jem breti qifutëve. Asjeti Mesia, shpëtoje veten, edhe ne. Si trëmbesh Zotit, ai mori të njëjtin dënim.
si ti, pa bërë asgjë të keqe. Kujtom, Jezu, kur të kthehesh si mbret. Të premtoj se sot do të jesh në parajsë. Me mua. Ishte mesdit dhe njerësir muloj tërë vendin për 3 orë, deri në orën 3. Erdja tempullit u gris më në mes. Hat. Duart e tua. Pojle, shpirtin ti. Kur më i pari u shtarve paq kishte ndodhur, ai lëvdoi Zotin duke thënë: Lavdi Zotit. Pa dyshim ky ishte njeri i drejtë. Jozefi Arimates, antari ndershëm i këshillit fetar, që ishte kundër këtij veprimi, mori leje nga Poncius Pilati që ta vendoste trupin e jezuit në një varr para se të fillonte dita e adhurimit. Në falë, po ndjekim trupin e Zotit tonë. Mirë se vini të gjithë. Ejani, po afrohet e shtuna. Të dielën në mëngjes, ato vajten tek varri duke marrë me vete erëzat e përgatitura. Ato e gjetën gurin të larguar nga varri, dhe kur hynë brenda, nuk e panë gjikundi trupin e jezuit. Përse kërkoni të gjallin mes të vdekurve? Ai nuk është këtu.
është njallë. Ju kujtoj se që thënë Galile, biri njeriut do të bje në duar të mëkatarve, do të kryzohet dhe ditën e tretë do të ngjallet përsëri. Dëgjoni, guri ishte larguar nga varri. Ne hym brenda, por nuk e gjetëm trupin e Zotit. Çfar? Nuk e gjetë trupin e Zotit ton? Dhe, na u shfaqën dy burra, engjëj që shëndrisnin, si dielli, dhe na than, përse kërkoni të gjallin mes të vdekurve? Është e vërtet. A beso, beson. I pam ata, shkoni e shihni vetë, varri ishte bosh, Zoti ju nuk ishte. Pjetër, duhet të na besosh. Jezui, ju shfaq dy prej apostujve. Ato të ngazdhyer u kthyen tek të tjerët. Ai është vërtet gjallë. Ju shfaq Simonit. Ne nuk e njohëm atë. As edhe në rrugë. Po kur theu bukën, atëherë e njohëm. Në Emaus, pse të shkoj atje, çudi? Paqja qoftë me ju. Përse shqetësoheni? Pse dyshimi po zëvon tek ju? Shikoni, duar dhe këmbët e mia. Shihni, jam unë vetë. Prekmëni dhe do ta shihni. Një shpirt s'ka mishe kocka që siç e shihni unë i kam. Tamam për këto gjëra ju pata folur unë sa isha me ju. Çdo gjë e shkruar për mua në ligjin e Mojsiut dhe shkrimet e profetëve të psalmave, do të ndodhte. Ja se të shkruhet. Mesia duhet të vuaj dhe të ngjallet në ditën e tretë. Dhe në emrin e tij, mesazhi i pendimit dhe faljes së mëkateve duhet të predikohet të gjithë kombeve, duke nisur nga Jeruzalemi. Ju i dëshmuat këto gjëra. Dhe unë po sjell premtimin e atit tim tek ju. Duhet të prisni në qytet, derisa fuqia nga larkë të vijë tek ju. Zotë ju bekoftë dhe qoftë me ju. Më është dhënë e gjithë fuqia në qiell dhe në tokë. Shkoni dhe mësojini të gjithë kombet. Pagëzojini ata në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Mësojini ata të përmbajnë çdo gjë që ju kam urdhëruar. Dhe mos harroni, unë do të jem gjithmonë me ju, deri në fund kësaj bote. Amen. Në shkrimet e shenjta, Perëndia ka thënë se Mesia do të vinte për të qenë shpëtimtari i botës. Jeta e Jezusit dëshmon se ai ishte vërtet profeti për të cilin u fol. Isaia profetizoi:
e virgjera do të metet 7 zan dhe do të linë një djal. Shekuj më vonë, për mufja kësaj profecie ishte linja e Jezusit. Shkënimet e shejta thonë se i shenjti që do të linë do të quhet biri i Perëndis. Kjo do të thotë se Jezusi ishte biri i Perëndis në kuptimin shpirtëror, jo fizik. Ne e shohim këtë në mënyrën se si jetoi ai jetën. Ai shëroi njerëz nga smundje, fali mëkatet e tyre, i ktheu në rrugën e Zotit dhe u premtoi një vend në mbretërinë e përjetshme të Perëndis. Ai e dha veten si sakrificë për mëkatet e njerëzve dhe pasi u kryqëzua, u ringjall përsëri duke e munur vdekjen. Jezusi tha: "Askush nuk mund të ma heq jetën, po e le vet." Jeta e Jezusit jo vetëm që përmbushi shkrimet e profetëve, por pohoi edhe një herë të vërtetën e fjalës së shenjtë të Perëndis. Profetët thanë: "Fjala e Zotit është e patëmet. Fjala jote o Zot është e përjetshme." Vet Jezusi tha: "Qielli dhe toka do të kalojnë, por fjalët e mia nuk do të kalojnë." Jezusi erdhi ta jap jetën e tij në gjithë plotësinë e saj. O kur njeriu nuk ju bind në kopshtin e Edenit dhe zgjodhi të shkojnë në rrugën e tij, veprimet e tij e ndan atë nga krijuesi. Shkrimet e shejta thonë se të gjithë kanë mëkatuar dhe paga për mëkatin është vdekja. Kjo ka kuptimin e një vdekje shpirtërore, pra, të ndarë nga Perëndia. Ashtu siç siguroi Zoti një dash në vend të birit të Abrahamit, po ashtu ai dërgoi Jezusin, Mesin, të vdiste për ne. Jeta, vdekja dhe ringjallja e tij kthyen përsëri marrëdhënien midis Perëndis dhe atyre që i besojnë atij. Tashmë ato që ndjekin Jezusin, jo vetëm që i kanë mëkatet e tyre të falura, por janë të shpëtuar nga gjykimi i përjetshëm. Ata janë të sigurt për parajsën dhe do të jetojnë me të përjetë. Jezusi ja jep këtë jetë çdo njeriu dhe çliron nga pushteti i mëkatit. Jo nuk do të thotë të ndjekësh një fe, por të zgjedhësh që të kesh besim tek Jezusi i cili thotë: "Unë të qëndroj tek dera dhe trokas. Nëse dikush e dëgjon zërin tim dhe e hap, unë do të hyj tek ai." Jo do të thotë të kthehemi tek Perëndia dhe t'i besojmë Jezusit që ai të vijë në jetën tonë, të na falë mëkatet dhe të na bëjë ashtu siç dëshon ai të jemi. Nuk mjafton të jemi dakord vetëm me mendje me ato që thot ai. Nuk mjaftojnë as ndjenjat në një çast të caktuar. Ne e pranojmë atë përmes hirit me besim si një akt të vullnetit. Kur njerëzit janë gati të bëhen mjekës të Jezusit, Mesis, ata mund të flasin me të përmes një lutje të thjesht. Ndoshta ti je gati tani t'ja hapësh jetën tënde Perëndis. Nëse është kështu, bashkohu me mua në lutjen që do të bëj për të dhe lutu pazë në zemrën tënde. Zot Jezus, kam nevojë për ty. Faleminderit që vdiqën në kryq për mëkatet e mia. Unë i rrëfej dhe pendohem për mëkatet e mia. E hap derën e jetës sime dhe të pranoj ty si shpëtimtarin tim dhe Zotin tim. Faleminderit që mi fale mëkatet dhe më dhe jetën e përjetshme. Më bëj ashtu si që dishron të jenë. Ndërsa bëhem një nga ndjekësit e tu. Amen. Për ata që janë të tijit, Jezus i tha: "Delet e mia e njohin zërin tim, unë i njoh ato dhe ato më ndjekin." Që të përjetojnë jetën me bollëk, të cilën ai ua premtoi, ndjekësit e tij flasin me Perëndin çdo ditë në lutje dhe lexojnë ose dëgjojnë fjalën e tij. Ata u tregojnë të tjerëve për të dhe takohen rregullisht me ato që e duan dhe e ndjekin atë. Mos harro premtimin e tij të mrekullueshëm.
Mua më është dhënë çdo pushtet në qiell e në tokë. Dhe ja, unë do t'jem me ju gjithë ditët, deri në marim të botës.